Mirë se vini në Sanizi, platforma që po transformon përvojën e plazhit në Shqipëri. Ne ndihmojmë turistët dhe bizneset e plazhit të lidhen përmes një aplikacioni të vetëm, duke ofruar rezervime të shpejta dhe menaxhim të lehtë të shërbimeve bregdetare. Plazhet shqiptare janë të mbushura me bukuri natyrore të jashtëzakonshme, por shpesh turistët hasin vështirësi në akses, organizim dhe transparencë në çmime. Nga ana tjetër, bizneset e plazhit kanë nevojë për menaxhim më efikas të hapësirave dhe klientëve. Stanizi sjell zgjidhje. Në vitin 2025, Stanizi sjell një përvojë edhe më të avancuar. Rezervime me një klik, formalizim dhe transparencë, planifikues personal i udhëtimit, rezervimi i parkimit, rezervimi i aventurave bregdetare, menaxhimi i porosive për bar dhe restorant. Me Stanizi, plazhet e panjohura marrin vëmendjen që meritojnë. Turistët e huaj eksplorojnë më lehtë bregdetin shqiptar, ndërsa bizneset digjitalizojnë shërbimet e tyre duke ofruar transparencë, cilësi dhe mikpritje më të mirë. Turizmi bregdetar është tani më pranë dhe më i aksesueshëm për të gjithë.